Kjo është ajo që ndodh me trupin tuaj nëse hani çdo ditë dy vezë. Vezët janë të mira për shëndetin dhe sipas Gesundheit duhet të konsumoni të paktën dy vezë të ziera çdo ditë. Duke konsumuar vezë të ziera do të keni një lëkurë më të bukur dhe më të shëndetshme. Vezët janë të pasura me vitaminë B, proteinë, lektinë dhe squfur, të cilat janë të rëndësishme për lëkurën e bukur dhe me shkëlqim. Fuqia juaj e trurit do të përmirësohet. Lektina dhe kolina që përmbajnë vezët lejojnë trurin të punojë në mënyrë efektive dhe të ketë një kujdes më të mirë. Do të keni më të lehtë humbjen e kilogramëve. Hormoni i lëshuar tek veza forcon efektet e insulinës në indit dhjamor, në mënyrë që metabolizmi të aktivizohet më shumë dhe yndyrnat të shpërbëhen më lehtë. Do ta keni më të lehtë të ndërtoni muskujt. Asnjë ushqim tjetër nuk përmban proteina kaq cilësore si vezët. Trupi juaj mund të përdorë 98% të proteinave që përmban veza. Sistemi juaj hormonal është në ekuilibër. Vezët përmbajnë kolesterol të vlefshëm, i cili është një pararendës i hormoneve të ndryshme të estrogjenit dhe testosteronit.